Çka ke dëgjuar aty janë shkruar për gjysmë ore, ë? Me rima të papame, duke shkuar edhe me interpretim. Ndoshta dikush e mund të thotë, "O ky lujti menç." Sepse kjo është pjesë aktoreske, kjo është ky është aktrim valla, ky është Po, jo, më unë e kuptoj dhe ç'ndodh. Sepse nuk është thjesht rap, po mënyra e interpretimit Erdha, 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 shumë afër jam, kupton? Ka dhe një çik aktrim mrena, kupton? Pastaj ti, ej plero, ai ka larg. E këto të tjera që. Po megjithatë këtë refreni unë e sqaroj, kupton? Vi për ju, jeni miqtë e mi, kupton? Po, pra. Pa ju ngacmuar nuk rri, me Po, fjalë thjesht ideja. Po Çiljeta, A, Çiljeta, Çiljeta. je dëgjuar me Çiljetën? Nuk e di a i ka rënë që unë ja kam postuar në Facebook një herë. E nuk e di, ndoshta e ka dëgjuar apo jo. Por Çiljetës bile vrau veten burri ujit për Çiljetën. Se i thash, ë shikoj që ke xhepi xhaketës, merr çik telefonin se më duhet numri Çiljetës. Edhe ai thot, kë Çiljetën? U vdes për Çiljetën, veç ta prek fare pak u për ta jap dhe jetën. E imagjino tash që loja thjesht loja, Po, ishte- asaj, biles me Ingridin nga, Ingrid Gjonin më ka thënë që O Elvis, po pse mos më ke futur dhe mua, kupton, dhe më shkepi nga rrobat. Po. Po, i thashëm, po pse Rozana po ashtu, Rozana. Po. Po më fut edhe mua, më fut, çfarë po? Sepse në një farë mënyrë është reklama, valla, Po kupton? pra që ajo është ndjellëse kur e dëgjon A. ajo është loja Është artistike valla, nuk është sharje, Më kupton, pëlqeu shumë. nga sharjet e përditshme që dëgjojmë, Më kupton? pëlqeu dhe po mendoja kështu. Po mendoja thash do ta pyes Elvisin në ndonjë filmim që kemi të tonin për të ngacmuar, me filmin që ne bëjmë për shembull, ndonjë thash do ta përdor këtë muzikën e Elvisit se ishte gjithmonë shumë ngacmuese. E Elvis unë kuptohet që minutat të emisionit u plotësuan, ora erdhi 1, po unë nuk do të lë pa futur, do ta shtyjmë disa minuta, nuk do lë pa futur dhe atë këngën që thash. Këngën që kishte qef Altini. Altini. Sepse unë i thash ajo, është ndasëm, unë i thash ajo. Ishte e bukur ajo, edhe unë e pëlqeva. Ajo dhe me që Altini është në dasëm, i duhet për të lëvizur. Lëviz Altin, lëviz. Lëviz Altin, lëviz. E, For my ladies. Aj, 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 aj. Po ja nis në këtë natë për pak seks në krevat. Të flas për vajza bitches që fundi shkurt e mbajt. Oh, oh, ç'po na ka gjithë sy, sa na mes pantallonve këviz miku pa tyt. Me vete bëj çudi se sa shumë na provokojnë. Me një fundi kur e ngrejnë, shumë na çorientojnë. A keni një mendim për çka thash, për çka pash? Brekët me tantella na bëjnë t'i ndjekin nga pas. Ato e ditë se çfarë kërkojnë, të japin nga kalcojnë. Për t'i thënë një shumë në krevat të mendojnë. 69 si shifër, është e para punë 24 orë seks. Pa lodhje dhe pa gjumë dhe kur ngrihesh në kam, për ti kur bëhesh gati, po si të shkoj sërish të kam bacilla që fut fati. Dhe këtë është nuk tike, me dorë një se prej, thua fat se mund ta lë pa shijuar dhe këtë herë. Zbulon një e qeshafi, shikon një mrekulli, me gjuhë një selfie si akullore me kajsi. Gjumi se qa prish kur ajo fillon lëviz, rëkimi ta dëgjoj vajz lëviz, vajz lëviz. Lëviz, vajz lëviz, lëviz, vajz lëviz. Se lakurisia jote po më ngren në viz. Vazhdo kështu vazhdo, vazhdo kështu vazhdo. Një pjesë e trupit tënd ti për mua ekspozo. Lëviz, vajz lëviz, lëviz, vajz lëviz. Se lakurisia jote po më ngren në viz. Vazhdo kështu vazhdo, vazhdo kështu vazhdo. Një pjesë e trupit tënd ti për mua ekspozo. Move, baby boy, move, baby boy. Give it to me dirty, nice and slow. Touch you, tease you, fuck you, please you. I wanna give it to you how you like it, boy. Move, baby boy, move, baby boy. Give it to me dirty, nice and slow. Touch you, tease you, fuck you, please you. I wanna give it to you how you like it, boy. Nga fundi pjesës parë, kalëm te pjesa 2. Ti kthehesh pa pritur nga qefi mbyllë sy. Mbrapsht kërkon ta bësh, pas vetes më tërheq. Me thonjë grisa shafi dhe fillon fort gërdhe. Duart në bel ti kam vënd dhe gota sa kam fuqi. Thjeshta trupin ta shkëlqen, flokët anë është e shtri. Shoh që po të pëlqen, ndaj mundohem të rezistoj. Të paktën një orë seks pa u prishun do ta çoj. Vithet po ti shoh sa shumë të janë ngurcu. Pistoli i vajsu para mrapa është të shku. Ti më thua po më shkatron, tash ti kërkon të rish. Këmbët i ke hapur me si pret vajza e prish. Lëviz, vajz lëviz, lëviz, vajz lëviz. Se lakurisia jote po më ngren në viz. Vazhdo kështu vazhdo, vazhdo kështu vazhdo. Një pjesë e trupit tënd ti për mua ekspozo. Lëviz, vajz lëviz, lëviz, vajz lëviz. Se lakurisia jote po më ngren në viz. Vazhdo kështu vazhdo, vazhdo kështu vazhdo. Një pjesë e trupit tënd ti për mua ekspozo. Move, baby boy, move, baby boy. Give it to me dirty, nice and slow. Touch Touch you, tease you, fuck you, please you. I wanna give it to you how you like it, boy. Move, baby boy, move, baby boy. Give it to me dirty, nice and slow. Touch you, tease you, fuck you, please you. I wanna give it to you how you like it, boy. Nga fundi pjesës dytë, kalojmë te pjesa tretë. Është pjesa më e bukur ku shkaktohet veç tërmet. Gjoksin po ta shoh kur ti fort e shtrëngon. S'përmbahesh as pak se qefi majet po kalon. Kurrizin me thonj po ma çjerr me ngadal. Epshin ta dëgjoj kur ti kokën lart e mban. Dorën ta rrëshkas tek pika më e dobët. Syt po të shkëlqejnë, po të rrënqethen edhe këmbët gjatë seksit në vazhdim, këmbët lart po t'i ngresish dy kullat. Binjake tu do duken për mire, do t'i hap W, ty me t'i kafshu. Nuk po shoh më çfarë bëj shumë keq jam eksitu. Njësh me ty jam bërë si salçiçe në hot dog. E kam qefin me ciu si pornostari Snoop Dogg. Ti lodhur e këputur pas meje fort e lirë. Po vim në orgazëm ndaj lëviz vajzë lëviz. Lëviz vajzë lëviz, lëviz vajzë lëviz. Rregullsia jote po ma ngren atë penis. Vazhdo kështu vazhdo, vazhdo kështu vazhdo. Ti pjesë e trupit tënd ti për mua ekspozo. Lëviz vajzë lëviz, lëviz vajzë lëviz. Se rregullsia jote po ma ngren atë penis. Vazhdo kështu vazhdo, vazhdo kështu vazhdo. Ti pjesë e trupit tënd ti për mua ekspozo. Move, baby boy, move, baby boy. Give it to me dirty, nice and slow. Touch you, tease you, fuck you, please you. I wanna give it to you how you like it, boy. Move, baby boy, move, baby boy. Give it to me dirty, nice and slow. Touch you, tease you, fuck you, please you. I wanna give it to you how you like it, boy. Ladies and gentlemen. Mr. West. E bukur. E. E bukur. I plotësuam dëshirën dhe Altinin, njëkohësisht edhe dëshira jonë. E, Unë e, do t'ju falenderoj shumë për praninë tuaj, për muzikën dhe çastet e bukura dhe emocionuese që ju prut këtu në këtë emision. Dhe ne të falenderojmë Dhe ty. për njëkohësisht ju uroj e, një aktivitet e, plot me këngë të reja, e, që është dëshira e çdo artisti, po edhe e dëgjuesve, në këtë rast edhe dëshira ime. Faleminderit. Faleminderit, kënaqësi ishte Elvis. jona që ndodhi. Ishte kënaqësi që bashkëbiseduam. Shpresoj që edhe ata që na dëgjuan na të jenë kënaqur, edhe t'ja kenë kaluar mirë në praninë tonë. Po, besoj edhe ky është mendimi i të gjithëve, pasi ishin çaste të bukura dhe emocionuese, e, duke dëgjuar e, atë telefonuesin e, që na tregoi për pjesën e jetës tij në Gjermani me emocion që ishte provuar me këngën tuaj. Janë gjëra të bukura. Unë e përshëndes fort dhe i përshëndes të gjithë fansat e mi. Edhe ju uroj jetë lumtur kudo që të jenë. Gjithashtu edhe unë. Faleminderit. Jetë lumtur edhe ju urojmë gjithë popullit shqiptar një gjumë të ëmbël dhe sa më të qetë. Faleminderit Elvis. Pa ëndra dhe pa ngjyrat. Pa ngjyrat e egra, pa ngjyrat agresive. Edhe me trashëgime. Patjetër, patjetër që i urojmë çiftit trashëgohet. Unë ju falenderoj dhe erdhi momenti për ta mbyllur. Të dashur teleshikues, sot në darkë do të shikojmë Altin do rikthehet se ka vënë mend nga dasma ku ka qenë. Do të rikthehet sot në orën 23. Ju mirë.